Ky është akonti jem i ri që une e kum hop. Si që dini shumica për jush, e dini se akontin e vjetër me gjysë milioni followersa ma kanë bloku njerëzit të bon reporte, jo për diçka, për një arsye, po vetëm që s'kam pas shef me më po, edhe kam pas shef me më zhduk, kështu që a jeni të knaqt tash. Kështu që për ju që më keni dash gjithmonë edhe më keni përcjell video gjithmonë, për momentin që ky TikTok është TikTok i jem i ri, Taulant.Abozaj, kështu që më bëni follow, mu shumë i mri aq sa i kemi pas, ndoshta jo me njerë, por me një ku inshallah kemi mi mri. Mirë po më bëni follow të ky account për mes me hup as një fakt, as një story që unë e kom e postu, për mi po të njëjtat video si që keni po aty. Kështu që jem të ndi shumë keq se i kom marrë për 5 vjet kum luftu për qata dhe në fund me ma mbyll kështu. Kështu që ju kisha thonë të gjithëve juve që e shihni qëtë video, i shkon mirë me ma bo follow, edhe i shkon edhe ma mirë me ma shpërnda qëtë video. Ju dua të gjithëve dhe Zoti ju rujt.